Si do shkoni në këto zgjedhje? Jeni aleate historike të Partisë Demokratike, Partia Republikane është që prej 90-s e deri më sot. Ka patur krizat e saj edhe Partia Republikane. Kujto këtu 2017-ën që u bën disa presione drejt Partisë Demokratike, mbaj mend shumë mirë atëherë, për pjesën e koalicionit, por gjithsesi aleate historike me Partinë Demokratike në këto zgjedhje. Diskutohet pjesa e koalicionave dhe listave. Ku do të jetë përroja? Unë mendoj që të paktën kemi një histori politike ndërmjet dy partive, Partisë Republikane dhe Partisë Demokratike, të cilat besoj që në momentet e caktuara kanë qenë një histori suksesi, të paktën mund të kuptoj vitin 2005, besoj edhe diku vitin 2001 për mënyrën se si u krijua dhe u ndërtua koalicioni atëherë Bashkimi Përfitore. Mendoj që të paktën kemi një mundësi sepse sot koalicioni opozitar është një koalicion i cili shihet sa me partitë majta dhe me partitë djathta. Por që na bashkon një qëllim. Kush është qëllimi që na bashkon secilin nga ne? Na bashkon qëllimi për të larguar këtë qeveri dhe për t'i dhënë shqiptarëve shansin për të pasur një qeveri tjetër, me njerëz të cilët kanë integritet dhe mund ndërtojnë një Shqipëri e cila ta çojnë një Shqipëri drejt rrugës të Bashkimit Evropian. Pra, të gjithë ne bashkë pajtohemi, të gjitha partitë pajtohen që do kemi përpara një qeveri që duhet ta rrezojmë dhe të kemi një objektiv. Kush është objektivi? Objektivi është që të kemi një qeveri të re, qeveria e cila do të vi pas zgjedhjeve, e cila do japi mundësinë shqiptarëve për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Mënyra se si qeveri duhet të kemi një formulë për të shkuar tek elektorati. Patjetër, unë mendoj që Partia Republikane e Partia Demokratike të paktën 2017-ën, sepse në 2017-ën për shkak të marrëveshjes të 18 majit, u eliminuan partitë e koalicionit, pra opozitarët, Partisë Demokratike në atë kohë dhe PR-ja, PDK-ja dhe forcat e tjera politike të opozitës u bashkuan në të njëjtat lista me... Pra, nuk është një gjë e pa dëgjuar kjo që Partia ka pasur një pesh... Partitë aleate të jetë një të liste. Ndërkohë në të i mbanon që ka qenë në opozit me gjithë... Unë mendoj që Partia Republikane me Partia Demokratike... Dhe pak i rritje. Mendoj që Partia Republikane dhe Partia Demokratike kanë pasur një, e thashme më parë, një histori e cila sjell në momentet caktuara ardhin pushtet, në momentet caktuara ku ka qenë për marrë votën e njerëzve, kemi dalë në opozit. Pra kemi ditur pranojmë opozitën, kemi ditur pranojmë dhe mendojmë pranojmë pushtet. Unë mendoj që kemi një histori vota që kalojmë nga 55.000 vota, 62.000 vota e tjera dhe mandatet cilat ne i kemi mundësuar edhe koalicionit të djathtë për t'i pasur në esën parlament. Mendoj që të paktën në këto zgjedhje, teknika elektorale është vjen e dyta përpara qëllimit që ne kemi. Qëllimi jon kryesor është qëllimi i cili do të largojmë këtë qeveri dhe të japim Shqipërisë mundësinë për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Mënyra se si do shkojmë këto zgjedhje, unë mendoj që e thashë më parë, ne kemi një koalicion i cili është një koalicion edhe me partitë të majta dhe me partitë të djathta. Maksimalizimi i votës do të vijë në bazë një taktikë elektorale të cilës secila nga palët marrë votat që ka vetat, por mundësisht edhe në kampin e vet. Unë mendoj që të paktën Partia Republikane, Partia Demokratike, e thashë më parë, në bazë historikut të saj politik, kanë ditur që në momentet e caktuara për të maksimalizuar votën e djathtë, sepse besoj që janë dy partitë vetme të djathta, të cilat maksimalizojnë, kanë mundësi për të maksimalizuar votën e djathtës, që dalim dhe të kemi mundësi të marrim maksimumin e votave tona, mendoj që në historikun e saj kanë ditur për të ndërtuar dhe për të fituar. Kanë ditur për të ndërtuar dhe për të fituar. Partia Republikane do të jetë në zgjedhje në listat e Partisë Demokratike. Jo, këtë nuk e thash. Unë thash që Partia Republikane dhe Partia Demokratike në historikun e saj kanë ditur për të ndërtuar dhe për të fituar. Ajo e cila është e qartë, ne kemi, ajo e cila është e qartë, ne është që ne kemi një lider të opozitës, ai lider i opozitës është Lulzim Basha dhe mendoj që marrëveshjet Partia Republikane i ka me Lulzim Bashën dhe me Partinë Demokratike, por e thashë më përpara është që në këtë histori politike 30 vjeçare ne kemi ditur kur ndërtojmë edhe të fitojmë.